Wow, Bora Zemani bën ndryshimin drastik në pamjen e saj. Moderatorja e njohur Bora Zemani është mjaft aktive në rrjetet e saj sociale, sidomos në Instagram, ku shpeshherë ndan momente nga përditshmëria me ndjekësit. Ditën e sotme ajo është faqur sikur më parë me një ndryshim të jetë drastik. Ndoshta syri i publikut u mësua me borën flok kuqe, por tashmë ka ardhur koha për një ndryshim. Nëpërmjet këtij postimi në llogarinë personale të Instagramit, ajo është faqur me ngjyrën e saj të re dhe pa diskutim ngjyra e re e flokëve i shkon shumë. Javë re, flok të reja në ngjyrë çokoladë, ka thënë Bora.